Përshëndetje gjithë, këtu nga Selia e Partisë Lirisë që lufton për lirinë e gjithë shqiptarëve dhe vetë Shqipërisë, unë, kandidati për president 27 prill për Partinë e Lirisë dhe kandidatja e detanishme për zëvendës presidente, zonja Erisa Xhixho, kemi kënaqësinë që t'i ftojmë të gjithë të rinj të marrin pjesë në këtë eveniment historik për 20 vite të ardhme për vendin tonë, ku të shpalosen vizioni për 5 prioritetet, por edhe ekipi që do t'i zbatojë 5 prioritetet për 4 milion shqiptar plus sa më shpejt të jetë e mundur. Ndërkohë, mi presim çdo kandidat për president dhe çdo kandidate apo kandidat për zëvendës president të sjellin platformat e tyre, idetë e tyre në mënyrë që Partia e Lirisë të ecë më shpejt për një Shqipëri e cila ka 4 milion shqiptar plus shumë shpejt. Në 27 prill në Pallatin e Kongreseve, në konventën më historike, më demokratike dhe më premtuese për Shqipërinë e 4 milion shqiptarëve. Faleminderit.